Çdo ditë është kjo e pame. Me. Klodi, kujdes mikrofonin. Njerëzit i pres dhe i përcjell. E 70 vjet të tjera, për mua s'çel pranvera, për mua nuk ka diell. 7 ditë është kjo e pame. Njerëzit i pres dhe i përcjell. E 70 vjet të tjera, për mua s'çel pranvera, për mua nuk ka diell. Nesër të harrofsha dhe kur mos kujtofsha se unë s'të kam dashur. Prap këtë natë në mendje të kam, Yjet dhe hëna bashkë me mua janë, Prap gjumi nuk më merr Këtë ndjenjë s'e kisha asnjëherë. Wow! Do dëshiroj të të kem pranë, Duart i prek e ledhatoj, përqafoj e shtrëngoj, vërtet kjo shpresë më mban. Sa të dua të tregoj, një buzëqeshje do ta gjej, tek unë apo tek ti, një shikim do ta rrëmbej, në zemër në thellësi, ti qesh kur të shikoj, Të afrohem unë provoj, syri yt sikur më flet, një fshehtësi duhet ta ketë. Kjo natë e bukur dhe e qetë, brenda në mua po në zënë, trudhëm dhe mos pret, e më përën në jo të jetë. Qa? Kur ti në krahun tim pushon, Një buzëqeshje do ta gjej, tek unë apo tek ti, një shikim do ta rrëmbej, në zemër në thellësi, ti qesh kur të shikoj, të afrohem unë provoj, syri yt sikur më flet, një fshehtësi duhet ta ketë. O Klod! Ishte fenomenal. Thank you, Alba. Ufa! Ufa, bre! Po. Jo, mos ja rrit vëmendjen mos e therr. Sa mund të jetë ora? Po vetë se S'jam e të ponin në faj S'jam e të Po vetë Qa e lodh? Dolce Vita. Amore. E lodh? Jo. Ma thjesht në dimi nashën lagem. Oh. Kullon kjo këtu. Edhe ma shpit. Edhe kur vë dy.